Parlamenti kaloi me të gjitha votat e mazhorancës buxhetin dhe paketën fiskale për vitin 2019. Deputetët miratuan edhe shtimin e fondit për projektin e bashkimit të shqiptarëve në vitin 2025 të propozuar nga kryeministri Rama në Pej. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg deklaron se Alianca mund të pranojë korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë nëse dy vendet gjejnë dakordësinë. Komisioneri Han viziton Beogradin e Prishtinën për taksën ndaj mallrave serbe. Nisë bllokimi në kufi automjeteve më të vjetra se 10 vjet. Doganat nuk pranojnë të zhdoganojnë as makinat që kanë hyrë në Shqipëri përpara 2 dhjetorit të këtij viti. Franca është në prag krize nga protestat masive kundër rritjes së çmimit të naftës. I legët e verdhë bllokojnë furnizimin me naftë të pikave të karburantit në gjithë vendin, duke çuar në mbylljen e shumë prej tyre. UEFA miratoi krijimin e një lige të re për klubet e futbollit të cilat nuk kualifikohen për në Champions dhe Europa League. Nga kampionati shqiptar do të marrë pjesë skuadra që renditet në vend të katërt në fund të sezonit. Ju përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 dhe do të njihemi me ngjarjet më kryesore të ditës të ndodhura deri në këto momente. Me 76 vota pro të mazhorancës, kuvendi miratoi sot paketën fiskale dhe buxhetin për vitin e ardhshëm. Kryeministri Edi Rama tha se pavarësisht të dëshirave për ulje të taksave, janë edhe kërkesat e Fondit Monetar Ndërkombëtar për të ruajtur stabilitetin. Të gjithë deputetët e mazhorancës të pranishëm në seancë dhanë votën pro projekt buxhetit dhe paketës fiskale për vitin 2019. 76 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet projekt buxheti i vitit 2019. Në diskutimin e nënpërnen të buxhetit pati pak amendime. Mes tyre ishte ai për parashikimin e një fondi për të jetësuar propozimin që kryeministri bëri në mbledhjen e dy qeverive Shqipëri-Kosovë në Pej, hartimin e një dokumenti analitik për bashkimin e shqiptarëve brenda 2025-s. 100 milion i shkon Ministrisë së Jashtme për studimin dhe analizën e trajektores të bashkimit kombëtar. Pavarësisht debatit të zhvilluar brenda mazhorancës, në paketën fiskale të vitit të ardhshëm nuk u përfshi propozimi për shtrirjen e pragut të përjashtimit të pagave nga tatimi të ardhurave personale deri në 40.000 lekë. Kërkesa e ardhur nga Erion Braço u mbështet vetëm nga 5 deputet. Kryeministri kujton përveç mundësive të reduktuara dhe e marrëveshjen me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Kjo nuk është çështje dëshirës. Ktu nuk jemi të ndarë në disa që kanë zemrën më që ju rref më majta se disa që e kanë zemrën në djathtë kararorit. Ktu çështja është të vlerësojmë mundësitë. Po ashtu u hodh poshtë propozimi tjetër i Braçës për rritjen e tatimit të fitimit në 30% për lojrat e fatit, aktivitete që pas 1 janarit do të mund të zhvillohen vetëm në hotele me 5 yje. Apo më saktë nuk është një mbështetje që qeveria ju bën të pasurve, por është një mbështetje për ekonominë, sepse është ajo fash e turizmit që sjell të ardhurat më të larta në ekonomi. Vetë kryeministri vlerëson debatin e brendshëm për dokumentin më të rëndësishëm vjetor të një qeverie siç është buxheti. Ai rendi disa iniciativa të parashikuara në të që do të lehtësojnë bizneset, qytetarët dhe fermerët. Biznesin e vogël deri në 5%, atëherë hajde dhe diskutojmë si ta bëjmë më pak. Një nga ndryshimet e parashikuara në paketën fiskale është dhe përjashtimi nga TVSH-ja e inputeve bujqësore dhe ulja në 6% e TVSH-s për librat, si dhe për reklamat në media. Opozita mungoi, ashtu si dhe në diskutimet e buxhetit dhe paketës fiskale nëpër komisione. Edhe pse shumica erëzoi propozimin për rishikimin e tatimit për pagat e ulta, deputetët socialistë thonë se ka shumë rëndësi që kjo çështje të rikthehet diskutimit në të ardhmen. Ndërkohë deputeti Ervin Bushati thotë se buxheti i vitit të ardhshëm ka në fokus rritjen e sektorit të bujqësisë. Deputetët e Komisionit të Ekonomisë nuk e konsiderojnë një betejë të humbur mospranimin e nismës së tyre për të bërë zero tatimin e pagave deri në 40.000 lekë të rinj nga 30.000 që është sot. Ervin Bushati, i cili është edhe relatori i paketës fiskale, shprehet se detyrat e qeverisë mbeten që të zbutet tatimi për punën për shtresat në nevojë gjatë vitit që vjen
Kjo mund të bëhet edhe duke luftuar informalitetin për ata që kanë rroga të larta por deklarojnë më pak. Të shkojmë tek tatimi personal ku llogaritet gjithçka për çdo person në Republikën e Shqipërisë, ku nuk ishte momenti, ne avancuam dhe me qeverinë, megjithatë prekte një stres të madhe të atyre që paguhen me këtë pagë. Nëse do të përgjigje me një fjali se kujt i dedikohet buxheti i vitit të ardhshëm, bushati shprehet për sektorin e bujqësisë. Që adreson rreth të parë fshatin, problemi kryesor i fshatit ka qenë kosto e lartë e inputeve, gjithçka që bujqësia përdor për të rritur produktet e saj, ne inputet pra i përjashtojmë dhe nga 20% që ishte TVSH-ja, pra ato do të jenë zero. Por ai nënvizon edhe uljen e borxhit dhe konsolidimin fiskal. Buxheti rrit pagat për disa sektorë të administratës, mbështet arsimin dhe shëndetësinë, por lehtëson dhe barën për biznesin. Viti i ardhshëm të jetë një vit me rritje ekonomike, me stabilitet dhe të premtojë shumë më tepër për gjithë shtresat e shoqërisë shqiptare, pse jo edhe për biznesin. Dhe më vjen mirë më në fund që opozita të paktën është më realiste. Vitin e kaluar, mbaj mend kur diskutua buxheti 2018 sta që është një buxhet tërësisht pastrim parash. Vitin e ardhshëm buxheti do të jetë 5.19 miliard dollar, $220 milion më shumë se ai i këtij viti, ndërsa të ardhurat të rriten në të njëjtat nivele me rritjen ekonomike. Deficiti arrin në 1.9% të prodhimit kombëtar, ndërsa borxhi publik 64.9%. Për buxhetin e vitit të ardhshëm të miratuar sot në parlament vetëm me votat e mazhorancës, ka reaguar edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ndodhet në këtë moment drejt për drejt në konferencë për shtyp nga Selia Blu. Ju ftoj të ndiqni një pjesë të fjalës së tij. Biznesi i vogël në Shqipëri është punësuesi më i madh. Dhe është pikërisht ky falimentim masiv i biznesit vogël për shkak të këtyre tarifave dhe këtyre taksave të rritura, të fshehura dhe gjobave që janë shumë fishi këtyre taksave, arsyeja pse këto biznese mbyllen. Është kjo arsyeja sepse pronarët apo ish pronarët e këtyre bizneseve, sipërmarrësit e vegjël, familjarët që i përkasin sipërmarrjes vogël, përbëjnë dhe kontingjentin, ndër kontingjentet kryesore të atyre qindra mijëra shqiptarëve që largohen çdo vit nga Shqipëria. Këto janë të vërtetat dhe nuk fshihen dot nga propaganda bajate dhe dalboje e Edi Ramës. Ky biznes falimenton nga një anë sepse janë rritur kostot e biznesit. Vetëm Tiranë ka shkuar deri në 7 fish taksa vendore që vjel më këmbë si Edi Ramës në Bashkinë e Tiranës. Kemi qenë drejt për drejt nga Selia Blu me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka reaguar edhe për miratimin e buxhetit të vitit të ardhshëm sot në parlament vetëm me votat e mazhorancës, fjalë të cilën ju do të keni mundësi ta ndiqni më të plot në edicionin e lajmeve të orës 19:30. Ecim më tej, autoriteti rrugor shqiptar ka vijuar dhe ditën e sotme procesin e vlerësimit të banesave që preken nga projekti i riabilitimit të Unazës së Madhe të Tiranës në segmentin nga Ballati me Shigjeta tek sheshi Shqiponia. Inxhinierët e ARSH-s ishin të pranishëm në objekte të pronarët të cilëve kanë depozituar dosjet pranë këtij institucioni dhe kanë kërkuar të nështrohen vlerësimeve dhe procesit të shpronësimit. Gjatë ditës së sotme u verifikuan 10 objekte, kryesisht disa katëshe. Deri tani janë verifikuar 82% e totalit të objekteve, pronarët të cilëve kanë dorëzuar dokumentet në ARSH. Banorët të cilëve u janë shembur banesat nga ndërtimi i lotit të 3 të bulevardit të ri në Tiranë kërkojnë dëshpërblim për pronat e tyre. Në mbështetje të tyre ka dalë deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tapaku. Në dokumentet zyrtare të Bashkisë Tiranës, këtyre banorëve i ka dalë vlerësimi i pronës. Secili prej këtyre banorëve ka dosje të tëra të cilat kanë qenë në proces për legalizimin. Këtyre banorëve një pjesë të tyre ne i kemi përgatitur dhe VKM-t dhe kanë marrë dëmshpërblimin. Ndërkohë që sot qeveria në panik po zbaton 2 standarde. Një pjesë e banorëve kanë marrë dëmshpërblimin, ndërkohë që një pjesë tjetër të banorëve i thonë që për 5 ditë do të largohen ose tek banesa sociale ose duke marrë bonusin e qiras. Kryeministri Edi Rama thotë se Shqipëria dhe Greqia janë shumë pranë finalizimit të një marrëveshje për zgjidhjen e të gjitha problematikave të trashëguara ndër vite. Gjithashtu Rama tha se së shpejti do të ketë edhe një takim me homologun grek Aleksis Tsipras.
Kryeministri shqiptar Edi Rama thotë se do të takohet shumë shpejt me homologun grek Aleksis Tsipras për të finalizuar dialogun që jep fund mosmarrëveshjeve të vjetra mes Shqipërisë dhe Greqisë. Këtë e konfirmoi në një intervistë për agjencinë greke të lajmeve Ana më pa, ku zbuloi se marrëveshja mes dy vendeve është pranë. Do të takohemi shumë shpejt me kryeministrin Tsipras në Tiranë ose Athinë. Mendoj se jemi shumë pranë zgjidhjes së gjithë këtyre problemeve dhe ky moment do të jetë madhështor. Aktualisht jemi përfshirë në një dialog mjaft intensiv për zgjidhjen e shumë çështjeve të mbetura pezull me kuraj dhe vendosmëri. Marrëdhëniet me Greqinë i konsideron si historike me përjashtim të disa mosmarrëveshjeve që sipas tij janë të zakonshme mes fqinjve. Është një marrëdhënie historike dhe tradicionale dhe siç ndodh gjithmonë me fqinjet nuk shkon gjithçka në mënyrë të përkryer. E dim këtë nga zona jon, qoftë në fshat, qoftë në qytet, qoftë midis shteteve, është e njëjta gjë. Negociatat për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve dypalçe nisën zyrtarisht në fillim të këtij viti. Grupet negociatore thonë se është gjetur gjuha e përbashkët për pjesën më të madhe të mosmarrëveshjeve. Mbetet ende për të finalizuar çështja më e rëndësishme, ajo e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. NATO mbështet propozimin për rishikimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Kreu i organizatës Jens Stoltenberg tha se NATO është e hapur të pranojë këtë propozim vetëm nëse i shërben arritjes së një marrëveshje përfundimtare mes dy vendeve. NATO mbështet rishikimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë e bëri të qartë sekretari i përgjithshëm i organizatës, Jens Stoltenberg, gjatë një konference në Bruksel, ku shpreu mbështetjen për të gjitha zgjidhjet që dalin nga dialogu. Kur vjen fjala për korrigjimet mundshme të kufive, ne mbështesim dialogun dhe shpresoj që të gjendet një zgjidhje që mbështetet si nga Prishtina ashtu edhe Beogradi. Stoltenberg i bëri thirrje Prishtinës dhe Beogradit të vijojnë me dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të qëndrojnë larg retorikave që ngjallin tensione. Korrigjimi i kufive mes Kosovës dhe Serbisë është propozuar fillimisht nga presidenti kosovar Hashim Thaçi. Propozimi ka mbështetjen edhe të Washingtonit nëse mbështetet nga të dyja palët si pjesë e zgjidhjes përfundimtare. Ndërsa për kancelaren Angela Merkel, rivënia në diskutime e kufive mund të rikthejë konfliktet e përgjakshme të viteve 90. Komisioneri Europian për zgjerimin Johannes Hahn e ka nisur nga Beogradi turin e tij të jashtëzakonshëm për sa i përket tatimit me 100% për të gjitha mallrat serbe që do të hyjnë në Kosovë. Ai ka dëgjuar fillimisht ankesat e presidentit serb Aleksandar Vučić për këtë taks dhe më pas dite do të ndërmjetësojë në Kosovë për heqjen e kësaj takse. Komisioneri Europian për zgjerimin Johannes Hahn e nisi në Beograd turin e tij të jashtëzakonshëm në Kosovë dhe Serbi për tatimin kosovar me 100% të vlerës për produktet serbe. Në zyrën e presidentit Aleksandar Vučić qëndroi për një takim mjaft të gjatë prej 2 orësh. Mes tyre nuk pati një konferencë për shtyp, por sipas mediave Hahn dëgjoi shqetësimet e palës serbe për taksën. Komisioneri Europian u nis drejt Prishtinës rreth orës 13. Agenda e tij parashikon takime me presidentin Hashim Thaçi, kryeministrin Ramush Haradinaj dhe kreun e kuvendit Kadri Veseli. Bashkimi Evropian është kundër këtij tatimi dhe u ka bërë thirrje palëve të rrëzojnë barierat financiare mes dy vendeve në përputhje me marrëveshjen CEFTA. Për të dielës në një nga sallat e kuvendit Kosovës janë ngujuar edhe deputetët e listës serbe. Jemi mbyllur për më shumë se 25 orë me grupin ton parlamentar për një kërkesë të vetme, për t'u takuar me zotin Hahn. Ata kërkojnë që Hahn të dëgjojë edhe shqetësimet që i sjell komunitetit serb në veri të Kosovës, masa drastike që aplikohet prej 21 janarit. Serbët thonë se ajo i privon nga plotësimi i kushteve më minimale të jetesës, siç janë ushqimet dhe ilaçet. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Prokuroria e krimeve të rënda ka ankemuar vendimin e gjykatës, i cili shpallit pafajshëm Emiliano Shullazin dhe 4 bashkëpunëtorë të tij. Hetuesit mendojnë se janë pikërisht këta persona ata të cilët kanë kërcënuar profesorët Dhori Kule dhe Mynur Koni, si dhe kanë hedhur tritol në biznesin e Adriatik Kërçukut në Lushnjë. Prokuroria e krimeve të rënda ka ankemuar vendimin për Emiliano Shullazin dhe 4 bashkëpunëtorët e tij të dënuar 3 javë më parë me 55 vite burg. Gjykata nuk e gjeti fajtor këtë grup për të gjitha episodet për të cilat i akuzonte prokuroria. Sipas gjykatës nuk ishte prova që Emiliano Shullazi, Gilman Dodani, Endri Qyqja, Endri Zela dhe Blerim Shullazi
të kishin kërcënuar 2 profesorët Dhori Kule dhe Mënyr Koni, me qëllim që ky i fundit të tërhiqej nga gara për rektor. Gjithashtu për Toga Dezeza nuk faktoi se ishin këta persona ata që kishin hedhur tritol në biznesin e Adriatik Kërçukut në Lushnjë, por prokuroria pretendon të kundërtën sepse edhe këto 2 raste sipas saj janë të provuara me fakte. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin i kanë marrë biznesmenit Ylvi Beqja 550.000 euro dhe 30% të ish Hotel Volgës në Durrës me anë të kërcënimeve. Ata u gjetën fajtore dhe për kërcënimin e biznesmenit Jani Zaka, me qëllim marrje në një parkimi në Tiranë, ndërsa një ankimim në gjykatën e apelit kanë bërë edhe avokatët e të akuzuarve, ku kërkojnë pafajësinë e klientëve të tyre. Hetimi i vrasjeve dhe zhdukjeve mafioze të ndodhura në qytetin e Shkodrës do të bëhet tashmë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Dosja është deleguar nga akuza e Shkodrës, pasi ajo mendon se pikërisht të vrasje ka ndodhur nga grupe të strukturuara kriminale në konflikt me njëri tjetrin. Vrasjet e ndodhura në Shkodër gjatë 5 muajve të fundit po hetohen nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Akuza e Shkodrës ja ka deleguar dosjen me 6 vrasje mafioze dhe 2 persona të zhdukur Krimeve të Rënda në Tiranë, pas dyshimeve se pas këtyre ngjarjeve qëndrojnë grupe të strukturuara kriminale dhe në konflikt me njëri tjetrin. Hetimi voluminoz fillon me vrasjen e Medika Vajës në servisin e tij në 18 qershor. Më pas saga e vrasjeve në qytetin Verior ka vazhduar me ekzekutimin e ish oficerit të policisë Boran Bërçana dhe bashkëjetuesës së tij Silvin Doci. Ata u vranë me 15 korrik, gjatë kohës që po zbrisin nga makina. Në 10 gusht në lagjen Kiras u vra Fatbardh Lici, në kohën kur po pinte kafe në një lokal. Në 1 shtator u vra biznesmeni Arjan Ferracaku, gjatë kohës që ai kaleronte në periferi të qytetit. Me 14 nëntor në mes të qytetit Verior u ekzekutua kushëriri i tij, Fatos Ferracaku, ndërsa për fatin e Agron Mollajt dhe Gëzim Hysajt, daje nip mes tyre, prej gushtit nuk dihet asgjë, pasi rezultojnë të zhdukur. Të gjitha këto ngjarje deri tani janë pa autor. Një ditë pas hyrjes në fuqi të vendimit i cili ndalon hyrje në vend të gjitha makinave më të vjetra se 10 vite, nuk mungojnë rastet e bllokimit në dogan. Në agjensitë doganore thuhet se tashmë ka pasur raste të hyrjes së këtyre makinave të vjetra, por tashmë ligji ndalon regjistrimin e tyre. Ndiqni vëzhgimin e përgatitur. E kam një Opel Zafira, është 2007, nga muaji maj që e kam këtu. Dhe erdhe këtu për zdoganimin. Çfarë ju thonë kur keni ardhur për zdoganimin? Që data 2 ka hyrë në fuqi një ligje që nuk e lejon më zdoganimin. Edhe pse makina e këtij shtetasi është futur në territorin e Shqipërisë që prej muajit maj të këtij viti, ajo nuk mund të zhdoganohet. Shkak është bërë vendimi i Këshillit të Ministrave për të mos lejuar importin e automjeteve me mbi 10 vite prodhim pas datës 2 dhjetor 2018. Shumë mjete kanë hyrë përpara miratimit të këtij vendimi dhe sot më vinë në zyrë dhe unë nuk ju përgjigjem dot për kryen e veprimeve të doganës. Një nga qytetarët më ka ardhur sot që ka makinën të 2002 vit prodhimi, por që ka hyrë në qershor të 2018-s dhe unë nuk i kryej dot procedurën e zdoganimit. Në Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor na thonë se VKM-ja nuk ka bërë përjashtim, prandaj dhe këto automjete nuk mund të zhdoganohen. Doganat nuk mund të zhdoganojnë mjete më shumë se 10 vjet nga data 2 dhjetor 2018. Kjo është detyrë e Drejtorisë Përgjithshme të Doganave. VKM-ja s'ka bë parashikë. Pra nuk le ekujvoke. Në vendin tonë rezultojnë një qarkullim rreth 490.000 mjete që janë me mbi 10 vite prodhim. Vetëm 2 muajt e fundit pas bërjes publike të vendimit për ndalimin e automjeteve të përdorura, në Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor janë regjistruar 7.727 automjete. Ndërkohë, automjetet të cilat tashmë kanë hyrë në territorin shqiptar, por nuk kanë përfunduar procedurat e regjistrimit të targave, kanë afat deri në 1 mars 2019 për kryerjen e procedurave të nevojshme. Pas kësaj date, ato nuk do të mund të regjistrohen. Zjarri që përfshiu një pallat mbrëmjen e së dielës në zonën e Astirit është një ngjarje e përsëritur. Banorët kërkojnë zgjidhje për sistemin elektrik të këtij pallati, pasi sipas tyre bëhet shkak vazhdimisht për rënje të zjarrit. Ka qenë ora 17:30 së dielës kur ky pallat, i cili ndodhet në rrugën Daskal Todri në zonën e Astirit, është përfshirë nga zjarri dhe nga tymi. Dhe shkak për këtë dyshohet se është bërë një defekt në panelin elektrik. Krizë me madhe dhe kemi dalë jashtë, kanë bërtit njerëzit, flaka kishte dalë nga mrena, tymi. Po kjo nuk është hera e parë që bie zjarr në këtë pallat.
3 herë vetëm kjo shkallë. Edhe nga 1 herë të paktën shkallët e tjera. Këtë herë u dojgjë më shumë. Nuk e di nësë pakimi ashtu bëndet për shpita, ashtu për frikës. Shkak i zjarrit është përcaktuar ngarkesa e rrjetit elektrik, por banorët kërkojnë zgjidhje pasi thonë se instalimet e kryera prej tyre janë të reja. Ndrum instalimet gjithë, banorët, nga fillimi deri te automati kryesor i shtëpisë. Dhe herën tjetër që jemi djeg, jemi marrë vetë me forcat tona e kemi mbledh gjithë dhe kemi vut njeri që na ka rregullu. Sipas operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, shkëndija ka ndodhur pikërisht në katin e 3 të pallatit, ku shtrihen linjat elektrike, të telefonisë, internetit, televizorit dhe ujit të pishëm. Nga analiza paraprake është konstatuar se gjendja e rrjetit dhe kushtet e kolektorit ishin jashtë standardit teknik, nga mungesa e mirëmbajtjes dhe neglizhenca e banorëve. Veç dhunës në sheshe të ashtu quajturit jelek të verdh në Francë po bllokojnë furnizimin me naftë të pikave të karburanteve në të gjithë vendin, duke quar kështu dhe në mbylljen e shumë prej tyre, ndërkohë situata konsiderohet prag krize. Këta jelek verdh në Francë po ngren bariera për të bllokuar furnizimin e pikave të karburantit me naftë. Ata nuk po lejojnë kalimin e autobotëve me karburant nëpër autostrada dhe rrugë hyrëse në qytete. Veç dhunës në sheshe, kjo është një nga format për të shprehur revoltën e tyre kundër taksave të qeverisë që kanë rritur me 23% çmimin e naftës. Barikadat i kemi ngritur për të mos lejuar kalimin e autobotëve me naftë. Kjo është një hyrje kryesore dhe bllokimi i saj paralizon ekonominë e të gjithë Bordeaux. Pasojat e kësaj mënyre proteste kanë nisur të ndihen tek konsumatorët. Shumë pika karburantesh, kryesisht në rajonin veriperëndimor të Bretanjës, ku rezistenca është edhe më ashpër, janë mbyllur pasi e kanë të pamundur të furnizohen. Jelek verdhët i mbikëqyrin barikadat përgjatë 24 orëve dhe policia e ka të pamundur në shumë raste t'i largojë. Bretanja ndodhet në prag krize para festave të fundvitit, por autoritetet franceze hedhin dyshime se organizatorët e protestave të dhunshme të fundjavave në Paris po mobilizojnë njerëz me precedent kriminal. Një histori prekse është ajo e qenit të ish presidentit amerikan George Bush, i cili u nda nga jeta 2 ditë më parë. Ai vijon të qëndroi pranë arkivolit të Zotit, duke dhënë kështu dhe një mesazh besnikërie. Nuk thon kot që qeni është miku më besnik i njeriut. Dëshmia e radhës vjen nga Soli, qeni ish presidentit amerikan George Bush, i cili nuk i ndahet atij as pas vdekjes. Një foto prekse e tij po qarkullon me shpejtësi në internet. Ajo u publikua nga Jim McGrath, zëdhënësi i Bush, i cili e shoqëroi atë me mbishkrimin "Misioni realizuar". Soli i udhurua George Bushit pas vdekjes së bashkëshortes së tij, Barbara Bush, nga një organizatë jo fitimprurse e cila u jep kafsh veteranëve të luftës. Ai është i famshëm dhe ka një profil në Instagram. Duke mos e braktisur kurrë mikun e tij, Soli ka ende një mision, ta shoqërojë arkivolin e Bush në Washington, ku do të vendoset për homazhe deri të mërkurën. Në fund do të flasim për modën dhe tendencat e këtij dimri, stilistët sugjerojnë xhupat e fryrë. Para disa kohësh, jo shumë larg, konsiderohej antiteza e feminilitetit. Me shumë volum dhe pa formë, xhupi i gjatë i mbushur me pupla praktikisht shihet si atentat ndaj sensualitetit. Por një revolucion i ngadalë e ktheu atë në veshjen e domosdoshme të garderobës tonë. Modelet e këtij viti ofrojnë forma dhe gjatësi të ndryshme, me ngjyra nga të qetat tek më të fortat. Mundësitë e zgjedhjes janë të shumta edhe sa i përket funksionalitetit. Në treg gjen shumë llojshmëri, duke filluar nga të thjeshtët tek ato më high-tech. Mund t'i përdorësh në punë, në rrugë, në kafe me misht, në pistat e skive dhe deri në mbrëmjet gala. Dhe këtu kemi përfunduar. Faleminderit që na ndoqët.